Votove rivalin tënd apo rivalin e partisë? Ja si përgjigjet Sajmir Tahiri. Ish ministri brendshëm Sajmir Tahiri ka zgjedhur që të marrë pjesë në zgjedhjet e sotme lokale. Në një prononcim për media, Tahiri u shfaqur i qeshur para gazetarëve ndërsa theksoi se ai kishte dhënë tashmë votën e tij. Teksa u pyet nga gazetarja në lidhje me faktin se si do të ndihej nëse do të ishte përballë Erjon Veliaj si kandidat për Bashkinë e Tiranës, për faktin se emri i tij është lakuar shpesh. Ai tha se nuk ka lidhje. Mbas ajo nuk është opozita që duam. Un kam ardhur për të votuar. Është një drejta ime kushtetuese dhe çdo qytetari. Do të thoja që kjo mos të kishte ndodhur. Debati është për taksa më pak dhe qeverisje më të mirë. Shpresoj që kryetarët e bashkive që do të zgjidhen me mandat 4 vjeçar të punojnë për qytetarët. Ka shumë kohë deri atëherë. Un sot votova 13 tetor. Ka shumë kohë deri atëherë. Un sot votova. Ka kohë deri atëherë. Un bëra zgjedhjen time te kutia, i bie të tregoj votën. Uroj që të shkojë gjithçka mirë dhe pa probleme, nuk ma do mendja që njerëzit meritojnë të shohin në televizor këto tmerre. Këto janë zgjedhje si të administrojmë më mirë qytetet, ka thënë ai.